Në një lëvizje që do të përforcoj kauzën palestineze, tre shtete europiane, Spanja, Irlanda dhe Norvegjia njoftojnë vendimin për të njohur Palestinën si shtet të pavarur. Norvegjia ishte para që e bëri publik këtë hap që do të çojë drejt ftohjes së marrëdhënieve me Izraelin. Qeveria ka vendosur që Norvegjia të njohë shtetin e Palestinës. Njohja e Norvegjisë do të hyjë në fuqi më 28 maj. Me këtë, Norvegjia do ta konsideroj Palestinën si një shtet të pavarur me të gjitha të drejta dhe detyrat që kjo përfshin. Norvegjia një Palestina në kufit e para vitit 1967 dhe Jeruzalemin si krye qytet të përbashkët. Pas Norvegjisë, shembullin e ndoqën Spanja dhe Irlanda. Kryeministri i Spanjës, Pedro Sanchez, vendi të cilit nuk e njeh Kosovën, tha para parlamentit se Benjamin Netanyahu po egzageron me reagimin e tij kundër Hamasit dhe se shumë viktima civile janë shkaktuar nga lufta. Sipas tij, vendimi nuk është kundër Izraelit e as në favor të Hamasit, por në mbështetje të paqes. Pas arritjes së një konsensusi midis dy partive që përbëjnë qeverinë e koalicionit progresiv dhe duke i bërë jahon ndjenjës së shumicës së popullit spanjoll, të martën e ardhshme më 28 maj, Spanja do të miratojë në Këshillin e saj të ministrave njohjen e shtetit të Palestinës. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Izraelit, i cili ka urdhëruar kthimin e menjëhershëm në Izrael të ambasadorëve në Irlandë dhe Norvegji. Ministri i Jashtëm i Izraelit denoncoi vendimin si një provokim të rëndë, ndërsa paralajmëroi se një hap i tillë do të nxjisë ekstremizmin dhe destabilitetin. Shumica e botës e njeh Palestinën si shtet, dhe më herët gjatë muajit 143 nga 193 anëtarët e OKB-s votuan në favor të antarësimit të Palestinës në këtë organizëm.